Mirë se vini në epokën e re digjitale të transmetimeve televizive tokësore. Tani që në qarkun e Beratit transmetimet analoge janë ndërprerë dhe të gjitha programet televizive mund të ndiqen vetëm nëpërmjet transmetimeve numerike, duhet të pajiseni patjetër me një dekoder T2 HD. Pas hapave të nevojshëm të lidhjes së dekoderit me televizorin tuaj, ju duhet të drejtoni antenën drejt malit të Drabonikut dhe pasi të kryeni kërkim automatik të të gjithë kanaleve, do t'ju listohen përveç kanaleve të tjera të lira pa pagesë, edhe plot 54 kanale televizive dhe 5 radio të platformës digital tokësor, duke ju sjellë në ekran një programacion të pasur me filma, sport, programe për fëmijë, dokumentare e tjerë dhe një cilësi që kurrë nuk e keni patur. Dekoderin DVB T2 e gjeni në të gjitha pikat e autorizuara të shitjes digital në qarkun e Beratit. Mund ta përfitoni falas duke bërë abonim premium 12 mujor ose mund ta merrni me çmimin promocional prej 3900 lekësh duke përfituar edhe një muaj abonim dhuratë. Prandaj mos humbni më kohë. Dhe së fundi, një lutje disi e veçantë për të gjithë ju vajzat e djemtë e rinj të qarkut Beratit. Kujdesuni që të gjitha këto instruksione të përvetësohen më së miri prej prindërve dhe gjyshërve tuaj, sepse kështu digital do të jetë shumë shpejt për të gjithë pjesë e familjes.